kemi toponime shqipe, toponimi e Kosovës është dhe toponimi e çdo vendi është gjithë shumë stresore. Do thotë shumë ka shumë stresa. Ka stresën autoktone ose vendese të shqipes. Ka mjaft toponime. Ka pastaj stresat e uazuara. Ka për shkak nga ndikimi slav, ndikimi turqishtes, arumanisht dhe të tjera. Pa kam mjaft për shkak vetë emri Kosovë. Është toponim slav. Kjo nuk do thotë se ne nuk do të bëjmë një ndërrim, një zëvendësim, një heqje, sepse toponimi është edhe histori. Kjo nuk dëshmon se priardhja sërbe, se ka qenë sërbe, se tokë sërbe në fillimisht, por sepse kemi pasur pushtimi slav në serb në Kosovë, përsa dhe në hapsiret tonë shqiptare. Është gjurme ndikimit, nuk është gjurme autoktonicitetit para shqiptarë. Ka edhe emra fshatrës për shembull. Emrat e fshatrave përgjithsisht unë trajtoj një kapitull të veçantë atje etimologjik. Emrat e 70 kund një 70 patronimeve, emrat e familjeve të fshatrave dhe të qyteteve, si për shembull Prishtinë, Gjilan, Kaçanik, e tjera fshatrave dhe familje në vështrimin etimologjik. Pra ato janë bërë etimologji edhe më përpara, mirë po ajo ka qenë etimologji jo shkencore ose popullore, si pas dëshirave. Etimologjia natyrisht nuk mund që 100% edhe sakt, por kur bën lumtimet theluara, kur merren modele të se si duhet bëhet etimologjia, të autorëve të shquar, studiozëve të shquar, si për shembull profesor Çabej, edhe të huaj, atëherë, ose Idris Ajeti, profesor i nderuar, edhe të tjerë, atëherë ne ndoshtë në qëse nuk mund të goditet në sheja, atëherë mund të afrohemi ati e timonit ose prejardhës një topiko. Për shumë, emri Kosovë thamë është slavë, ose ka Gjakovës e tjera. Kjo nuk kupton se ne të ka pasu dhe një tendenë dikur për para ato vlimet politike që të zëvesot me Dardani. Këto janë një rrugë e pa mundshme.